Janë konë djemë kona dhe nëpër malë, kësoj dhe janë nolë po vi. Edhe po këqyri pej sakoko pej dyrve. Kur këqyri qa me këqyrë, katër shkija automatat në dyrë. O, Zot i gëzun, ja kum nisë të kallzoj drejt, kum kojt, e i kum çu dy durt qështu. Kum çu dy durt, edhe ja nisa po koj, ko trytin orë drejt në mu. Kur i orë drejt në mue, edhe më shkoi menja, thashë unë vetë me vete, unë e vrone, se e vrone, që të noshtë në bërtem, vës, po mjetë zhik, t'i kisha po tri qikat, edhe që djolin e vogël që e po. Menja më shkoi, se me fyllë s'guxojsha. Është menja më shkoi, thashë noshtë, edhe pse më vrojnë e po des që të në bërtemin, veç t'i kisha po tri qikat edhe djolin. Edhe, pa ta shkite që tuhet janë konë, në gjëshëm. Po, qa kum hjek unë 4-5 dit. Edhe hinën hallakatën, kërkush aty ju. Edhe erdhën të one, se do da fjallë se bish se kur i na orë që tu me shkin kum nejtë shumë, se në të ke shkive këto, pe shkive kena bli. Ka një fjallë aty këtu, ja përzisha, kur po më vesin po thëjnë, çka o puna, pse vish ti vetëm këtu? Tuta, çka s'po të mësejke? Tha, çka o puna, tha, pse, tha ti, a me u çka tha je këtu, a? A ko, tha, o që ke, tha, kësaj ti, këtu në malë. Thash, po jo në s'di kush janë ata. S'di çka janë ata, thash. E, tu kojtë, krejt, Thashë unë nuk di çka janë ata, nuk di kush janë ata. Çka di, thash, njeri që soj dhe s'po shoh. As kum po, as po shoh. Pse po rren, tha. S'është e mundshme, tha ti vetëm me metë këtu. Apo je me dikon, tha rrethit e ki uçkat, uçkat. Jo, unë s'di çka janë ata, as di kush janë ata. Apet, s'është e mundshme ti me met vetëm me kon je. Tha, e qysh të kanë lënë, tha familja vetëm, thash, po më kanë lënë familja vetëm, thash, se kerr të në s'kena pos, traktor, jo, thash, ata janë, kanë i kombë, qa di unë ka janë shku, thash, unë jam, thash, smut pej kombve, thash, s'ku mujtë me ecë, thash, kur jam çu n'sabah, thash, qështu vetëm. Krejt po rren, më bësh. Krejt po rren ti. Hinën hallakatën krejt qashtu, edhe ashtu udha tash kon nalt, udha u kon për qashtu, edhe ishin plot nëpër shkita, ne, shkun që ne, unë që të meta vetëm. Kur hajt, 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 Apet nesrit edhe kotra pes ashtu, kotra pes. Qata ishin konë të shtirë vëlla, ku mi ditë tjerë, kotra pes apet të une qashtu, apet ata, qashtu, ka ti e ti ki ushtri këtë, ti e me ushtri këtë. Edhe shkoj te bunari i kunotit me marrë do uj, atje nalt ma ngat, kur nuk di, tre kënë të une, kur erdhën edhe dy, në oborr t'kunotit. Edhe ata po ma bojnë, ja ki me kallxu ku janë uçkat, ku janë ushtria, ja që të kena me të vra. E takimi për herë të dytë me ushtarët serbë nuk kishte qenë aq i qetë sa i pari. Unë o nuk di, o s'kom po, o nuk di çka janë ata, kur ka këcy njoni, më ka kap për flokëve qëtu, edhe më ka shty e jam ra me qita për guri. Guri. E që shmu qullë kura të krisa këto, këto të bëllët, më bë që kaqë. Edhe tash, unë me jeta qashtu rotë, veç kum kqyrë për anësh, çka o ka bëhet me mu. Tre një herë, të rapet, s'di mos, s'kum mujtë as me nxesë, se jenë konë të one. Veç për sëroti qështu pak, edhe e kum po kur e ka kop automata pushka që kone, e ka kop për gryke, e me mro me ata drunin. Kur e ka kop një tjetër. A mos e prek, tha se ti këto, tha unë e ty. Edhe më ka kop për krohi, më ka çu në kom, edhe ma ka bo serbisht mos u tut. Kur më ka thonë mos u tut, mos u tut, qaty e kum ditë që po pështej nashta. Edhe më kanë morë, më kanë thonë, Pe ja bërit kunotit, se jena konë donë me udhë, shpinë unë e nonë poshtë, kunotin nonë tepër. Edhe më ka thonë, hajtë shko aty ku, ku je konë. Edhe i morët, ka dole, ka dole në bërte me një mundës, edhe po këqyri qështu këto, O zot, o zot, çka qe m'u bo? Po se tasi s'e kum mujt me, me mjekë, me, me i pos fotografite, me i pos letrat e ta, kush, veç këqyr shumë, apo pështyjna, apo pështyjna, apo strehuhëm kuna, qa po bëhet?